Rritja e punësimit sënojë të realizohet në përmjet formimit profesional dhe kualifikimit të punë marzve. Për të përbaluar sfidat e tregut të punës, gjithë një e më tepër nga si për marzit, po kërkojnë punojnës të kualifikuar dhe të certifikuar në profesionet ndryshme, sidomos ato zëjtare. Ministria e Mirqënje Sociale ju prezentojë shëqatave të biznesit të këti sektorit draft ligjën e ri për zëjtarim. Projekt ligjë është komplet një rrisi, pra nuk është reguluar m vjenë si të shka e re, e cila do të, do, do të futet në tregun e punës dhe do të mbuloj ato pjesë të kualifikimit profesional në zëjtari që nuk ka qenë mbuluar më parë. Projekti që regulonu shtrimit dhe përpintari zëjtara, aksimit dhe kualifikimit profesional në të fush, si dhe organizimin e dhe subjekteve zëjtare në përmjet kryimit të dhomës këmtarit zëjtarisë. Bërja efektiv e këti Ligji do të ndimoj në tre shëkimin e shumë zanateve, por edhe në punësimin e të rinve që do t'jen të aftë për tregun e punës, u shprej flutura gjabia, presidente e shoqatës të grave a fariste dhe zejtare. Zejtari është një shtres mesme, nuk është shtresa ma ulët, pa është shtresa ma punëtore dhe që industria do të kjetë nevoj nesër për këto punëtore që do të jenë të kvalifiku. Ne në intereson ligjë dhe punësimi, kena brezin e ri. Do t'ja japim, transferimi duhet u gjithë mu ba, se kena pa punë brezin e ri. Ajë do t'ja mësojmë zanate. Si pas këti drafti, certifikimet do të përqëndrohen në një institucion me regullat e qarta, në bastë të një regjistri kombëtar që do të mbahet në dhomën kombëtar të zetaris, me programe dhe kurikula që do të përshtate në regullave të bashkimit e Europian. Aktualisht të gjitha vendet e Balkanit kanë një lishtë të tilë, ndërsa për hartimin dhe zbatimin e ti në vendin tonë është marë për voja i Gjermana.